Fakti, që tash jemi bërë shumë këngëtarë dhe shumë këngëtarë të mirë, tri. Ma shumë këngëtarë se banorë. Po, edhe jemë. Që shetë zikë edhe ti që për një me këta që kanë karjetë tash pak ma gjatë, po më do këtë që përna friksoni vetrive që jemi të ardë, se për një me ka shumë talenta. Njona për jasë të më ka ndodhë, normalisht s'po du me për me namrin, po që nuk i ka shumë mirë që kom qenë me një najme të më thonë. Edhe kur merë pjesa jam e kënduan, u mundu pak me më qitë jo mirë, tash nuk e di arsyem se, po ndodhen do më thonë këtë sene, kështu që nuk është që përkraja e kolegëve është ashtu më thonë për mashala, po mundona, onë të pak të mundona nëse është dikën tjetër që është si onë, që donë me vazhdu muzike në kështu, në shtatë pëse nuk kam najfar pozitë që mujtë me ndimu ku me ditë se qka, po me atë mundësit në temë mundona. Njane prej këmëtarve që ma shumë më ka përkra kështu është Lapinoti, edhe që ka ndodhë që ndarë, se mu ka ftu, më ka dhanë hapsirë, më ka thonë fjallë miradije. Njane për ty në është kë, për tjertë? Ftes për bashkëpunim, a ke marë, hala për i kujtë? Jo, hala, po që gjithmonë e hapën, se jo. Do me thonë si nga krejtë shqiptartë, që i bojmë 4-4 puna, e di që dhe te, Ivon, zdi so. Njo, e di që tash së fund me je licencu edhe për guid malore, në zga boj. Një pun tjetër e kime patun shmëri. Kënjena me muzikë, so po arrin me menagju krejt kohën edhe me ju kështu se cilës veç e veç, edhe plus me gëndu? Në fakt, ma shumë po ma vështërsoj njerëzt, kërë po më thojnë. Koncentrohu dikon se herat ose atë po më në shpët shë që je lodhë fart, gjysh, ata po ma bojnë ma shumë sesion. Ata e di ma shumë sesat e, sa e lodhë. Po më nona me i bo të anat, në atë mënyrën të më atë mjeqë dhe mundëm. Normal muzike në kom ma primare se këto tjerat. Po që edhe bjeshkatarin këm fillu që shetë që kema ire që jom licensu edhe ato e bëj, po ajo zakonisht poshtë vikendeve. Punën kështu që e kom 9 me 5, ato nuk është që bëj fort me qef, po që po më nona me bëm mirë, edhe të shkët diri sot gjatët edhe ato bësoj, nështë ta nuk shkon kuaj gatë, nëse vishë filloj me dasë, ma më dut me lonë edhe ato. Mes hikingut edhe muzikës? Cilën, se e dinë që të dyat, janë, po gja mirë? Muzikën. Muzikën, po. Ku është vetëm mas 5 viteve? Jam shumë tep kom qef mos me di që kam pret, se gjithmonë ma mirë më shkojnë punë, ku nuk e di që kam pret. Së po di, unë e kom qef që me honë s'kena, ko gjithë më dhaja me pas një pozicion që në gjithdo familje, që frecej ka përdasma, në gjithdo familje me qenë prezente dhe unë dhe mundi ata njërës të lumë të me ka lumë mirë me mu që më kam pasë, jo ma ndë i mirapish më gjithë më kam thirë. Që kjo është? A të shtinë me knu ku do që shkanë, që drenica një kuangë, që drenica diqka? Njëra për ty në është Elvira, dhe pëse ka njerë kur të njësë me bëjë shpisë i thamë, mësëm shte, mësëm...